Hai, faci un pro, speția pe el. Vaç doi ekstra për lavdimin dhe shushtin në EDK, në informacion dhe e-center. Falem njës. I mërë ma shuk dhe mirë së keni herë sënë të në e-center për të gëndër sajnë. Ja për unë vaç doi pak Fida Arifaj, ka për të gëndër sajnë këtë s'ke hanë dhe e. Vaç doi pësën të ekstra për shushtin. Ku e mërë njësit, ajtë. Tlum goja, tlum goja.